Pas vetëm 10 minutave loj erdhën në mundësi goli. Kjo pasi Drita si Nikoqire fitoj penalti kundër Llapit në gjirën e 5 të Superligës. Besnik Krasniqi nuk gaboj. Por i njëti pas 16 minutave loj pati pun nga e njëta pozit. Edhe herën e dytë ishte i sakt. Krejt në fund të pjesës së parë, Drita arriti edhe te goli i tretë. Atë e shënoi pashkuar në pushim Almir Kryeziu. Kurse rezultatin përfundimtar dhe fitoren e thellë të Dritës 4-0 kundër Llapit e vulosi Marko Simonovski. Shumë gola pati edhe në sfidën tjetër në mes të Trepçes 89 dhe Malisheves. Këtu mysafirët kaluan në përsi për mes me Dim Bajramit që debutoj. Mirë po, Kristian Ba para pushimit barazoj për dzehtarët. Me gjitha të në pjesën e dytë për Malisheven u shfaq në skenë Alush Gavazaj që realizoj 2 gola. Ndërka që krejt që ka rriti Trepça 89 dhere në fund, ishte goli i Erdin Dushit për disfatën 2-3. Goditja me kohë, ka gol 3-2.